Për të me dorë. Po ndaj se bërë. Jo, una. Ma mos të thuj këtë fjallë. Këtë shkuptuhet një me të këto. Fëri me morë të bajnë pjasilë. Jo, thash, mos të thuj këtë fjallë që së ndonë. Gjuje, gjuje, ma gjelirish, lirish, gjuje, ki drejsh. Ditën e parë ja gjun, ditën ja së. Mag, ki drejsh. Tretën, do është më deklaru si kate. Pëlqim, ja, jam ja, është, e dita parë është nga cmimi, e dyta pëlqimi, jo, flirtimi këka jam ja dyta. Mag, e treta pëlqimi, gjuje lirish, ose gjuje, ose gjuma, ose ka gjuje, ta pres, ma prit. Ua, mag! Urna. Single o djoli. Ndash gjuje, ndash ta gjuje, ndash prete, ndash ta pres, qysh dush? Ndash lidhe, ndash këpëte, ndash zgjellë, dashuria fletën me lutje. Me lutje, ndashuria në shkoftë, morë. Kur peqit një muzikën? Ha? Muzikën, kur peqit një? A banë më ardhën e si model? Po, po, ti. E ke bo kërkesën i parë. Jo. Ti zgjellë si model, po kje këthet ku pëtë dëmë ti... Ku pëtë dëmë e prej kështina. Ka një të bubën të atjena, ka vim pa. Ja, vjen ju. Refrenin, që keni refrenin, Albion? Kështë e mërzitur. Refrenin ka me bërë ma t'u fjallë që një kini qitë. Nga cmim, pëlqim, flirtim edhe shakja jam. Kushti ka qitë? Deklarim, a shakja jam. Kushti ka qitë? Ju, kushti ka thonë këto që ditën e parë, nga cmëj, ditën e dytë, flirtëj, mes ju, ditën e tretë. Shakja jam tjetra. Une jo. Ani dhe kushti ka thonë e din vetë, s'kom nevoj me cekera. Kjo q A dhe se kjo ka qef Kate, vëq kjo vetë, do me thonë Kate që ka bujnë kesh, bujnë kesh, vëq, a dhe mua dhe me. Po dhe bëjnë, une kur thonë, thonë mërgimit. Uaj ka dollë ftyre, më shumë vetë. Ose shumitë sa piktove të paktën me thonë. Oho, oh mërë e regjo, dilë të lama, dasën të madhe, po të banana, qovërë e regjo, qo djallo, Qo sokoli nanës, se s'ka nanës nga tjetërlo Pe jabon një skip do fjallve Po jo ki Po të një skip Se s'ka në o, qo më rejtë që udalo Qo sokoli nanës, o, o, se Ti më nërpi sokoli, se s'ka nana Po në dhe edhe qëta e thot? Ja, unë, ja, rrë, ja, prega të rrë O, jabon Po, më dhe sokoli nanës edhe nana Po, to po Amo O, unë kam pas një arano të vjetër Gjevahir, adi bëste vjetër O, more krushit, hani pini Nesra regjën dhe t'mashtini Qo, more regjo, qo, djallo Qoh ma i miri nanës, se s'ka nanë O, du t'me thonë, kis për thotë, o, qëto kuj ka?